Një incident ka ndodhur pranë fshatit Qinam në Erse, ku kandidati i Partisë Socialiste në Kolonjë, Arjon Isaj, është konfrontuar me simpatizantë të koalicionit Bashk Fitojmë. Në një deklaratë për mediat, Isaj u shpreh se simpatizantët i bllokuan rrugën, teksa ka qenë duke lëvizur me makinë, ndërsa më pas e kanë goditur në fytyrë. Po ishte një ngjarje që ndodhi në mes të rrugës nacionale, bllokuar fizikisht me makina, personi që arrita të identifikojë që edhe ushtroi goditje në shantari KZZ-s BF-s në Kolonjë. E un kam pasur kontakt me zonjën e lokalit që më kishte ftuar të konsumonim një kafe, ku ndodhem shumë pak minuta dhe takuam gjithë njerëzit atje. Un kam të drejtë të shkoj, konsumoj kafe, konsumoj kohë me gjithë njerëzit që unë mendoj të arsyeshme. Kam qenë me imikun tim aktor në makinën e tij dje, edhe me miq të mi patjetër. Stafi im tregoi një qytetarit i jashtëzakonshëm, nuk duke mos bërë asnjë veprim. Njoha për të parë për fytyrë dje, nuk e kisha parë ndonjëherë. E pashdjetë është përfytyruar, o duket që 1 euro është i dëshpëruar, uroj të dalë deja shpejt. Ndërsa kandidati i koalicionit Bashk Fitojmë, Edhem Lumani, tha se si fillim ka marrë informacion që Isaj po shpërndante para në këmbim të votës dhe menjëherë ka lajmëruar policinë, më pas është nisur për në vend ngjarje, ku theksoi se ka ndërhyrë për shuarjen e konfliktit. Kam marrë në telefon që këtu shefin e komisariatit dhe i kam thënë që në qafzes rivali im po ben fushat elektorale në ditën e heqjes elektorale. Ju lutem mos kemi konflikte, shkoni dhe zgjidheni këtë problem. Në moment jam hipur këtu në makinë dhe kam ikur në drejtim të qafzesit. Ai kishte ikur nga qafzesi dhe e kishin ndaluar sa çuna në këtë fshatin në Qinam. Dhe po ishin, po konfliktoheshin, po bënin sherr me këta djemtë. Bile po i shante, po i provokonte. Kam mbajtur dhe i kam përzënë të gjithë djemtë, kam mbrojtur kryetarin dhe ata shoqërues se ishte edhe kryetari i partisë. Policia ka nisur hetimet për ngjarjen, ku një prej agresorëve është arrestuar, ndërsa tjetri është proceduar në gjendje të lirë.